gjezysh. Po e di, jam e vones. Po për kësajt uniformës më zysh. Shiko si jam bë. Si? Si ekuacion algebre me tret panjora. Gjeta, njësa vjetë jam unë? Ske pra, ske si e gjenë. Ej, o shushk. Hami ha, qa ka? Po ku je, moj? Ja sa parkova. A e ke vesh uniformën? Pa, unë gjithmonë formë jam ylla. A ke vesh uniformën e shkollës, moj, se po bën namin kjo? Jo, vetëm që e kam veshur, bro, do t'iki zari kur ta shofësh, uniformë shkollë e firmato alla stela e pa, pa me ylla. Erda, erda, erda. Njës, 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 si e, që ke bën nga shpia në i tre? Qa ju ka kapju me këtë formën, ose po nga bëni me rakë? Nuk ju duke në formën, apo qa? Ha, uniformën, pa mizu që ka vesh, qa ka, nuk më shkon? Bluza! A, jo, këtu mbaj frena, jebi dhe i ndjetë, rozusha. Po nuk lejoj, pëse mi t'jemi gjithë njësoj në vë, unë kam stilin tim, rënda e kam stilizuar, pak e kam bërë si pas stilit të stelës. Nuk thua shqyqyrë? Zusha, erda me vrapën, t'ulem ju dhe flasim pëstaj? Rofsh. Kam suar, po, mësim në ditës. Mësim në ditës, po. Mësim i ditës në lëndën e bukur dhe interesante të biologjisë, që na nje me kafshët dhe bimët e gjithë botës, dhe me bimorët dhe me shtazorët, pëstaj që na nje me... Fletë për riprodhimin e zvaranikve. Me riprodhimin e zvaranikve. Atere, kam edhe modelin plastik në qanë të gjarëprit. I gjarëpër? Po. Mos, përsa dirë se e kam bicikleta, ma të keqen, o bëleo. Qëtëso, zysh, nuk mundem të vazhdoj pa modelin plastik, shu që... Që të bëjmë? Më vjen shumë i natë zysh se do kisha marrë 10, se... Okej, po, pytje tjetër. Kjo është me tendenë, zysh. Nuk ka problem, po vazhdoj. Atere, organet e shumimit tek zvaranikët. Organet? Se sa organe kanë këta? Po këshu janë gjatë ata, duhet kënë një ca, varja? Po. Atere, organi i shumimit tek meshkujt ka formën e... Ndërsa tek femrat ka formën e... Edhe unë nuk vazhdoj se kam turp. Edhe për mendimin tim turp të kenë gjitha ta autor, shkrimtar që shkruajnë këshu gjërash. Na vend në turp, në siklet, para gjithë shunave të klasës. Po pra, që s'kjo mi, që s'kjo lëndë shukot i fare me, që s'kjo... Azysh? Pa. E di që kam 2-4, rizikojt në bete, mos ka nevojt ma përsëri se shorë për orë dhe t'i kotëshe. Vërdoj e t'u këlla bela, pa. Jo me jo, nuk kam turp fare, për qa, për këto ardhusa, gjeprim, për t'koca, karkaleca, jo me. Sepse në fundit zyshe edhe në njerëzit që jemi gjasme më inteligent, akum am në rrugë seksuale shvillohemi se. Si kjo është e vetë mja mënyrë për riprodhimin e njerëjot? Serëzisht e ka po potalash? Jo, se unë di një mënyrë tjetër. Si mi zyshe di unë se ditë ka ti torpni? Po mirë mi zyshe. Po ta thash, do nga vësh nga i 10-2-ave? Shko mos gënjë se kemi klasën të shmitarë? Okej, ja të regojnë kësaj. Zyshe, më thuaj ti mua, qëfar të kujton zhadja? Icu? Po, Lukasi? Farë? Po, kloni, mi zysh, kloni! Qa të bësht, Tarina, vëjtë që ka to 10-at shpejtë së kemi ko dhe i këshif në i telenovel se le kokrën e namit me të prabë e dunjas. 4. Dhe me thënë, e kënë darë mëndje në angelesht të vita. Tule në vënde. Ja, ja, ma uli që ka të se o lapsë në zushë se nuk e ke mirë, ka që po të them? Te drejtori. Mas kene i gjëme këto drejtori në të zushë? Jo, më shko vetë, që më do mua, se që gjona bënë mirë vetëm, zushë. O, të është gjithë me rotu le më vënd, do të marrë 4 o të shkot dhe dritori, se gjitha për njerë nuk i bëjdat. A me folë, ti kam drita për jo, me nga 4 në sot. Jo, ti meritoj e një 9-10, edhe ti zysh e ke shumë gabim kur thua... Si edhe unë të dritori. Jo, jo, një sekund zysh se... Jo, me jo, të shkojmë të dritori. Të shkojmë të dritori dhe të regojmë si na kishë trajtojnë të unë klatë, si na vën 4 atë kotë fare na vën. Po, pra, po që e ke mirë ti. Po pra zysh, edhe për qëfar? Për gjarë për në zysh, për gjarë për zysh nuk i duke në këmbët, edhe jo më... Ha, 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 ha,